surprizat e motit, kini kujdes, në këto dyqar që priten rebeshe intensive shiu. Edhe dita sot me pritet të jetë me kohë me vranësira, ulje temperaturash dhe reshje shiu. Ndryshe nga qarqjet e tjera ku pritën reshje të pakta në qarqjet Elbasan dhe Korç, pritet të ketë reshje intensive shiu, deri lokalisht shumë intensive në qarkun Korç. Në zona shumë të kufizuara të çdo qarku, reshjet mund të jenë dhe në formë shtrëngate, më të mundshme në pjesët kodrinore malore kryesisht nesër pasdite dhe në mbrëmje. Temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë. Në Bregdet 19-23 gradë Celsius, në vendet e ulta 17-22 gradë Celsius dhe në vendet malore 10-18 gradë Celsius.